Gjithmonë për detin kam qënë fëmi kur eshtar. Kujtim Dauti është një nga mjeshtrat e Nontit Dursak. Rrugtimi i tij ka kaluar nga një rritrofe në tjetrin. Njohur me pseudonimin Baliska, i mbetet një nga figurat më të dashura të kisporti, jo vetëm në qytetin bregdetar, por edhe më gjërë. Për mikrofonin ton, tregon që në moshën 7 vjeçare, ai u lidh me Nontin për të mos u ndarë më prej tij. Pasioni im ka nisë që i vogël, ne Dursakët kemi pas si e fëtë rrilën. Edhe shkoshe mas dajeve, mas gjyshit, i vogël, rrëth 7 vjeç. Edhe shikoshim, gajet e Nontit ka qenë 2 zadra në Corrida, a për i bugë, dhe i fjallë. Edhe aty, thot, rishim duke i pa. Një profesor Koçi, Koç Avizolli, më shikon që më boshe Not, edhe më kap në qafë e më pytë. Nga jem, thot, i them nga Dursi, ku kishpi në Dursi, filan në vend. A ke qif me bo Not? Ka ishim 3 edhe nuk e dishim atë. Po, i them unë. Në vitin 1965, Baliska u vlerësua me vendin e parë në një aktivitet të zhvilluar në qytetin e Sarandës. Shkum sa ande, a 65, nuk kam qenë 12 vjeç. 12 ose 13 vjeç, për sa i boshim gratë më tepër në Durrës, edhe në Sarandë, edhe në Korçë që kemi bo këto vite. 65 nuk e harroj kur, me vaporin mati, ka pas Durrësi një vapor mati që u mbyt në Rumani. Ne atë kemi shkum sa ande, ekipin e unë kam qenë shumë i vogël. Aty dali parë në Butterfly. Titullin kampion e njohu për herë të parë në vitin 1968, që nga jo kohë ai mbart mbi supë një karrierë të gjatë të mbushur me vlerësime të një pasnjëshme. Në 68-ën në Saran, faza e parë, se u bosh me dy faza, faza e parë në Saran, faza e dytë në Durrës. Durrësi zakonisht në 68-ën fillon këtu në Porto, të gurë të Porto, në kanada parë këtu, aty ka qenë zadat e pishines Durrësit. Aty dalë kampion për herë të parë. Një në teme, delfi, 100 edhe 200 metër delfi. Vim Durrës pasaj prapë kampion, dhe në 70 isha kampion në Shqipni. Noti ka qenë bashkulltari i jetës së tij, që i ka dhuruar emocione të papërsëritshme, jo vetëm kujtimit, por edhe sportdashve që e kanë shoqëruar në çdo garë. Për këtë, ai mbetet zgjedhja e parë dhe vetme. Patjetër, unë nana më thonë dhe këshu, ti linde në huj edhe në ta rëbone. Unë gjatë gjithë jetës, unë si janë ta hujtë. Unë edhe sot, unë këte moshë jam, unë lam shdot, muj lam dhejtë. Nuk e kam problem pa, edhe dhjilë me qenë, unë pa më thamë mene, unë futëm muj e dalë. Një zgjedhje jetë që kujtimi pas një hezitim, ja këshëllon edhe të rinjtë. Do t'ja këshëlloj pa tjetër si dhe mos, fillon qenë moshën maksimumit 3-4 vjeç. Noti pas ka viti që ne si kemi njohë për para. Stafeta kalon nga njëri brez në tjetrin, por emri Kujtim Dautit do tjetë gjithnjë i përmëndur si një nga kampionët më jetë gjatë të Notit.